Disa banorë të kryeqytetit Taipei po përgatiten për të paimagjinueshmen, po mësojnë se si të japin ndihmën e parë ndërsa stërviten për mbrojtjen civile. Shumica e tajvanezve nuk mendojnë se do të ketë luftë së shpejti, por disa të tjerë po përgatiten në rast se ndodh. Mësova se si të ndaloj gjakderdhjen, si të ndihmoj njerëzit dhe veten time. Është rëndësishme që përballë situatës aktuale në Tajvan, të jemi të gatshëm, të vetëdijshëm për të qenë gati. Për dekada me radh, tajvanezët janë përballur me kërcënimet e Kinës. Pavarësisht së kaluarës, disa thonë se situata aktuale është më urgjente se kur. Tajvani u demokratizua rreth 30 vjet më parë. Kjo është mënyra jonë më mirë për të mbrojtur demokracinë tonë të fituar me vështirësi ndërsa ruajmë paqen. Ky është qëllimi ynë përfundimtar, të ruajmë paqen duke mbrojtur mënyrën tonë të jetesës të fituar me vështirësi. Shoqata e Zotit Inaku ka organizuar trajnimin për dhënien e ndihmës së shpejtë. Për të frenuar konfliktin, është pa që rëndësishme që qytetarët të jenë të përgatitur, sa që është rëndësishme të kesh një ushtri të aftë dhe të besueshme. Ne po i përgjigjemi pyetjes çfarë mund të bëjmë më shumë se cili prej nesh për të ndihmuar komunitetin dhe vendin tonë. Trajnimet e tjera ka një qasje me ushtarake. Një kurs në Taipei i përgatit civilet për luftë urbane. Askush nuk dëshiron luftë, por nëse shpërthen një luftë, duhet të ngrihesh dhe të luftosh për të mbrojtur njerëzit dhe vlerat që i konsideron të rëndësishme. Shumë tajvanezë kanë provojë ushtarake, por jo të madhe. Aktualisht, burrave tajvanezë u kërkohet të bëjnë vetëm 4 muaj trajnim bazë. Ish oficeri i lartë ushtarak, Lee Simin, thot për Zërin Amerikës se nevojiten më shumë trajnime civile për sigurinë kombëtare të Tajvanit. So many youngsters. Ka kaq shumë të rinj që urrejnë Kinën, ata duan të mbrojnë veten, por nuk duan të qëndrojnë në ushtri. Military. Ai thot se është rëndësishme krijimi një force mbrojtëse vullnetare për të trajnuar tajvanezët për të mbrojtur familjet dhe shtëpitë të tyre. Një numër në rritje tajvanezësh thonë se do të luftojnë për të mbrojtur vendin e tyre. Të tjerët thjesht duan të jenë të përgatitur për të ndihmuar fëmijët e tyre në rast se shpërthejnë një luftë që ata nuk e duan.